Mendoj se deri sa ishte rezultati 0-0 ishim më të mirë. Mendoj se një moskujdes i mbrojtjes nga një ndërprerje ku e shënoi Shkupi golin e parë dhe kartoni kuq mendoj se ishin vendimtare të ndeshjes së sotshme. Arritëm të bëjmë çka mundëm maksimalisht, mirë po mendoj se koli ditë kur bë ditë zero veç ishme fund nuk kishte shkasi. Ja urej Shkupit fitoren, une si ushtruz dhe tyre dhe vazhdoj të bëj maksimumin të nxjerrin nga kjo ekip të bëj më të mirën. Thatë që goli parë nga dërprerja, goli dytë dhe kartoni kuq, komendoni penaltia, do qënë të ndeshin në kahje tjetër nëse Shkëndija do kështë shënua? Normalisht, kur humbet penaltia, dihet se pas asaj, nëse shkojmë me ligjin e futbollit, ka edhe ndëshkim, dënim. Mirë po, këto gjëra në futboll ndodhin dhe normalisht se edhe besarti që ka e huqi penaltin, do më thonë, dihet se fajtori jam unë, se unë e kam caktuar për atë dhe mendoj se është jo korekte të kapemi, se penalti është diku në minutën 25 dhe mendoj se kishim edhe 65 minuta plus vazhdimin nëse e vim ati. Nuk mendoj se penalti është vendimtare, mendoj se kishim ende ko, ende ndeshje, dominuam dhe gjithë ndeshjes, mirë po kjo është vazhdojmë atë që.